Po jo. Përshëndete çik Mimi në ekran. Mimi në llap. I thoj Mimit. I thoj Mimit afër jemi, i thoj këtu në Butrinti. Tualet pastaj ndre. Pesh. Here nis. Foli ti. Foli ti çikë ti ti. Mimi, mish pa lek, mish pa lek, mish pa lek, hajde se kam Butrinti. Prit. O, Mimi. E. Qafe ma drejton më më shtrellë. Drejtoj amortizator. Ore, po ti shoku për ku jeti? Për ku jeti shoku? Unë jam këtu, Samir, Ku e ke shpindi? këtu te cepi jemi në këtu, në? E, po Mimi, prit të cepi se jemi këtu në Butrint, po nis. Te cepi jemi në Butrint, ja. Jemi, na do buzat. Dhe erdhëm ne, pa, 2-3 ditë. Zë be Mimi. Po Mimi shit shpinë e bëra zera, atë bënë javë të pushimin në Butrintin, mblidh mendjen. E ja. Bej mu. 6 ditë, se ka ta. 6 ditë. e. Se ka e ka policia greke. Ka po. marrë malli për çamëri Mimi, çfarë që nga Filati. E shikon Filatin, e u Mimi. Ka mish pa lekë ti.